Shpërthimi me tritol në apartamentin e motrave Giovanna dhe Alda Nicoli në Elbasan, orët e para të mëngjesit të 14 korrikut, ku mbeti i plagosur rënd fqinjë i tyre, ktheu projektorët nga Nureddin Dumani, i penduar i drejtësisë, që me sa duket, as nga qelia luksoze e 313-ës nuk e ka ndalur aktivitetin, duke vendosur gjoba, madje dhe brenda burgut dhe duke kërcënuar për interesat e tij financiare. Në kohën kur mbipopullimi është kthyer në problemin më të madh për burgjet shqiptare, Nureddin Dumani, i vetë dorëzuar pas një atentati të dështuar, dhe personazhi kyç i dosjes Plumbi i Art në qeli me bekimin e SPAK që drejtohet nga Altin Dumani, pjesëtari të njëjtit fis, është privilegjuar teksa aty ka palestër, kompjuter, kondicioner, internet dhe fal aplikacioneve, mban komunikim dhe vioni qet aktivitetin e tij. Redaksia investigative e Syri Televizion disponon mesazhe në platformat e rrjeteve sociale dhe video që faktojnë aktivitetin e Nureddin Dumanit, teksa që këto materiale të censurohen, SPAK ka ndërhyrë në mediat kombëtare. Syri Televizion disponon një video në qeli të Nureddin Dumanit, ku duket teksa bën palestër, teksa pajisjet e palestrës është shkretë dukshme që nuk kanë hyrë kontraband në ambientet e burgut 313 në Tiranë. Alda Nicoli ka pasur një lidhje dhe komunikim me Nureddin Dumanin, marrëdhënie që është ndërprerë pas kërcënimeve dhe presioneve të Dumanit, dhe shkak i konflikteve me sa duket është bërë një tjetër i burgosur, Amarildo Nicoli. Alda Nicoli, nën e një vajze të mitur, është motra e Giovanna Nicolit, të fejuarës së Amarildo Nicolit, i arrestuar si i dyshuar për tentativë vrasje dhe në tratativa për të bërë i penduar, të cilin sipas Alda Nicolit, Nureddin Dumani e ka dhunuar në qeli dhe i ka vënë një gjob prej 400.000 eurosh. Alda Nicoli për kërcënimet e Nureddin Dumanit, për të cilat disponon SMS, ka vënë në dieni dhe prokurorët e SPAK përmes mesazheve që redaksia investigative e Syri Televizionit disponon, por nuk i publikon të plota për të respektuar sekretin hetimor. Alda Nicoli pohon se Nureddin Dumani mbrohet në emër të SPAK, teksa në një episod, ajo thekson se një oficer i SPAK i ka kërkuar që të fshijë çdo SMS dhe foto me Nureddin Dumanin, pasi në të kundërt do të kishte pasoja. Alda Nicoli shprehet se përmes një telefonate është kërcënuar nga Nureddin Dumani në datën 12 korrik, teksa audio në kësaj telefonate me përmbajtje të papërshtatshme e ka vendosur në dispozicion të Syri Televizion, që për hir të transparencës po e publikon. Dy ditë pas kësaj audio, banesa e motrave Nicoli në Elbasan është bërë objekt i një sulmi me lëndë plasëse të llojit tritol, ku mbeti i plagosur rënd një qytetar i pafajshëm. Alda Nicoli në një komunikim me redaksinë investigative të Syri Televizion është shprehur se prokuror të SPAK ka ndërhyrë që shumë materiale që ajo ka të mos publikohen në media. Ajo rrëfen se pas shpërthimit ka kërkuar që policia e Elbasanit të mos përfshihet në këtë histori, pasi nuk ka besim se është një institucion i inkriminuar. Nureddin Dumani, me dëshminë e tij në statusin e të penduarit, ka zbardhur disa prej vrasjeve më të bushme dekadën e fundit në Shqipëri, por përgjimet e ardhura nga Sky faktuan se ai ka ceduar në shumë dëshmi, çka mund të rrezikojë statusin. Ndërkohë, përgjimet e ardhura nga Sky dhe EncroChat deri tani janë stopuar pikërisht aty ku nisin çështjet e krimeve zgjedhore, të cilat me sa duket janë krasitur në mënyrë të dirigjuar për të mos dalë në publik. Të gjithë personazhet që dolën në dosjet Metamorfoza dhe Revanshi kanë pasur aktivitet politik në qarqet Shkodër, Lezhë, Elbasan, Tiranë dhe Durrës, duke nisur nga Bajrat, Arbendoka, Pëllumgjoka, Rajat e deri tek personazhet të krimit dhe politikës në qarkun e Elbasanit, ku mes tyre përmendet edhe Taulant Balla, ish ministër i brendshëm, aktualisht pasues i Spiro Palit si ministër për marrëdhëniet me parlamentin. Për krimet zgjedhore, SPAK deri tani ka zgjedhur tifus në kalendat greke, teksa kreu këtij institucioni Altin Dumani as nuk e dinte se çfarë ka ndodhur me dosjen 184 të krimeve zgjedhore në Dibër.